Erieta, cilë është koleksioni ytë? Shiko, Rudina, unë në fakt kam disa lloje koleksionesh, por jo me shumicë. Sepse ti jesh nënë e 3 fëmijëve, do më thënë njëri pas tjetrit, gjithmonë rrezikon që ti humbasësh. Kundra diçkaje që tërheq, do më thënë, fëmijët, ki parasysh që ata janë të parat që ti ekzekutojnë. Ti marrin lozin edhe kur si e ti, ai misteri që fshet, do më thënë ata shkojnë i marrin, edhe unë kam humbur shumë nga koleksionet që kam pasur. Unë kam do më thënë në hobi koleksionet i kam shallat e qafës, syzet e diellit, orët e dorës, do më që edhe nuk i vë fare, do më thënë vetëm kam qef t'i mbledh aty. Sot kam si lugët. Lugët që kam pas jashtë zakonisht shumë, por jashtë shumë mi kanë marrë. Dhe ajo që unë koleksionet e lugët nuk është të lashtësia ose vjetërsia e atyre, por unë kam qef ato lugët e qajt, ato lugët e vogla. Sa më të vogla, aq më shumë kënaqësi m'japin mua, dhe bishtat e gdhëndur. Në disa prej tyre ka ca gdhëntje shumë të bukura, që janë që kanë lule, se nga që i kam i qikë. Kanë disa, nuk e di se si jam me kamerën, po ta shikosh do më thënë është e gjitha me... Ja, e këtem nga kamera. E këtem nga kamera. Ase dalë mirë aty në kamera. është e gjitha me gdhëndje. Këtu për shembull kanë motive. Po? Kanë motive që kanë lidhje me traditën, qoftë gdhëndjet në gur, ose gdhëndjet në metal, ose në qylimat, kanë, do më thënë, specifik të gjitha këto që kanë. Kjo është ajo që mua... Historisë janë grumbulluar këto, apo janë nga përvoja jetës? Të gjitha janë me gdhëndje. Kosa të vockle, sa më të vogla, aq më të dëshirueshme janë për mua. Po këto me gdhëndje mua më të rreqin shumë. Unë, kudo që shikoj, kudo që i kam parë, kudo që ulem dhe disponon nga këto, unë i them, na japësh nga këto? Ose ta marrëm të lugën, ose sa të kushton? Në thonë, jo, me që kushton mere. Edhe kështu i kam mbledhur, do me thënë, edhe... Kjo është ajo, pastaj aparat fotografik, do por ndërkohë, ke këtë që grumbullon, por jo vetëm në një shtëpi, sidomos ku ka shumë gur, edhe objekte të tjera. Në shtëpi ku ka shumë gur, është e vështirë të bash koleksionet mëdha, domethënë me ato gjërat që ke hobi. E qartë, Dhe ka zënë vendin gurët. Bukur. Ndërkohë do të vazhdoj me një tjetër mesazh. Unë doja të ftoja Edën në fakt për mesazhin e saj, nuk e di çfarë ka përgatitur. 90 sekonda të ftoj të drejtohesh tek foltoria e përgatitur Renkas. Eda Bano me mesazhin e saj 90 sekondësh, le ta ndjekim. Çfarë do të thotë të jesh optimist, të mos dorëzohesh, të mos e lëshosh veten, por gjithmonë të mendosh se ka dritë në fund të tunelit? Gjyshi më ka treguar dikur, kur isha ende shumë e vogël, se optimizmi është sekreti i lumturisë dhe i rinisë së përjetshme. Dashje pa dashje, duke e besuar, duke e kultivuar bëhesh i tillë. E provova vetë këtë vit, kur pas një ndërhyrje që bëra në fyt në Itali, pas operimit më iku zëri. Kur më pas në një seancë rrezesh përsëri në spital, mjeku më pyeti nëse kisha ndonjë pyetje, po i thash menjëherë. A do mvi zëri? Dhe ai u përgjigj pa hezituar fare. Jo, nuk do të vi. Gjithashtu, ato ditë, shumë mesazhe nga shumë të njohur dhe të panjohur më thoshin se si mundet që ty të ka ndodhur kjo, sepse mua, apo gruasime, apo një miku tim, etj. I ka ardhur, dhe pse ti s'ke? Shumë njerëz më shihnin me keqardhje. Të tjerët vijonin të më ekuilibronin humorin me pyetje. Më pyesnin për spitalin, për kirurgun, shpreshin me dyshime. Mjekët në Itali më kontrolluan me sondë dhe njëri shumë serios tha, a e kupton situatën? Duhet të punon shumë, por të pakta janë gjasat. Çfarë bëra unë? Nuk e lëshova veten, nuk hezitova as një çast të kërkuarit të drejtat e mia, e barabart me të tjerët, të flisja, të referoja, të bisedoja, të kumtoja, qesh me vete kur e kujtoj, se si përpiqesha ashtu me zërin tim me paterica, të isha aq e barabart me të tjerët. Për ta përmbyllur, po ishte shumë e bukur kjo histori në fakt. Eda. Shumë e bukur të harrova për një moment fare që ti ke ardhur këtu në studio herën e fundit me zë të ngjirur dhe kur kujtove historinë gati pa zë, edhe është për tu duar tërhitur në faktin që ti se kishe fare problem. Me shumë siguri në veten tënde dhe këtë e përçoje.
Edhe unë besoj që kjo ishte Prandaj ajo që shpreha që duhet optimizmi është ajo që neve na thon pikërisht. përpara. Kaq kjo Edhe që ishte. t'ja ku je sot në shkëlqimin tënd më të plotë, siç ke qenë gjithmonë. Madje E kalove dhe ato peripeci. Më kanë thëritur mjekët në Itali të shohin tani, të më bëjnë analiza përsëri se çfarë ka ndodhur, sepse ata s'më kishin dhënë shpresa. Megjithatë ju falenderoj edhe juve që më dhat mundësinë atëherë të E ke flisja. dokumentuar atë moment të jetës tënde tashmë, ha? Në program televiziv. E ke hedhur pas shpinën tashmë të gjithën, kështu që gjithçka ka kaluar edhe shumë e bukur edhe fakti që solle nëpërmjet këtij rrëfimit tënd. Mirë, ne do të kemi një hapësirë publicitare, por do të kthehemi më pas edhe për të vazhduar me koleksione të tjera fantastike që i kemi sot këtu. Do t'ju surprizoj sepse janë shumë të bukura, koleksioni i Sevimit që është shumë interesant, kemi Edën pastaj me ngjyra, gjithë shkëlqim koleksioni yt dhe është vërtet shumë i bukur, edhe sigurisht koleksioni i Renës, koleksioni mirëfill që meriton një muze të plot, të cilin ti kam përshtypjen që ke bërë gati. Ato ëndrat. Një nga ëndrat e tua. Do t'i zbulojmë pas pak të gjitha, kemi publicitet, kthehemi shpejt.